Viti akademik 2020-2021 të gjvillot përmes platformës komptare për mësim online e cila është gjithë për se e letë për të përdorur dhe ufronë mësim në pes gjuhë. Platforma është praktike e letë për të përdorur dhe sjellë më shumë për nbajtje edukative dhe mësimore për në zënësit në kanale që ata gjithësësi përdorin shpesh. Zënësit përmes mes kompjuterve ose telefoni do të mund të shikojnë klasën dhe mësuesin dhe do të mund të përdoren të gjithë materialet audio dhe video të vendosura në platformë dhe të bëjt dhe tyra shtëpije por edhe mësimi nuk do tjetë i mërzitëshëm dhe do të ketë kuizet të shpejta, teste dhe përmbajtje të tjera inovative. Trajnimet për përdorim në nivelin e parë kam përfshirë tre dhe trajner komtar në nivelin e dytja 1600 mësues të emëruar për trajner shkolle dhe ata do të duhet të trajnon mëtej të gjithë mësuesit në nivelin e shkollave individuale. Kryeministri Zoran Zaef në konferencen e sot me përshqy për promovimin e platformës u bërithirje të gjithë mësuesve dhe prindërve që të mbështesim procesin dërsa fëmijet i porositi që të të gjithë mundësit mundësi, sepse një arsim i mirë ndërton qytetarë të lirë. Pandemia imponoi nevojën për të parë pse na duhet një sistem arsimor në gjendje të mirë dhe se duhet të punojmë me zell për digitalizimin, reformimin dhe përmirësimin e tij. Për herë të parë kemi krijuar një platformë unike kombëtare për mësimin në internet, të cilën e kemi krijuar ekskluzivisht me burime të brendshme dhe ekspertë. Kjo na inkurajon dhe na jep shtys për përmirësimin dhe përshtatjen e saj me nevojat e secilit nxënës në, në vendin tonë, tha Zaev. Theksoj se platforma është përshtatur përveç një gjuhën Macedonase për mësim dhënjen edhe në gjuhën Shqipe, Turke, Sërbe dhe Bosnjake. Pandemia tha i tregoj pa më dyshje se si vende duhet të mësojnë shumë për planifikimin e investimeve në arsim dhe sa e rëndësishme është kjo për të gjithë ne. Ministri e Arsimit dhe Shkencës, Mila Carovska, tha se përgatitja e platformës është një investim për të ardhmen dhe modernizimin e arsimit. Platforma është hapi i par drejt modernizimit të arsimit, një mjet i ri i cili jam e bindur se do një dhe pas të jetë një burim i rëndësishëm edhe pas te kalimit të krizës së koronavirusit. Periudha që vijon nuk do të jetë e lehtë për mësuesit, prindërit ose nxënësit. Ndryshimet janë gjithmonë të vështira dhe rregullimi kërkon sakrificë të madhe nga të gjithë ne, tha Carovska. Qasja e kombinuar që e kemi zgjedhur Carov s'ka shprehu besimi se do të siguroj një ekwiliber të mirë midi sofrimit arsimit të mirë dhe mbroqje së shëndetit publik. Platforma komptare për mësim në distancë është rezultati bashkëpunimit midis Ministrisë Arsimit dhe Shkencës, Fakultetit dhe Shkencave Informatike dhe Ingjineris Kompjuterike dhe Masit.